Atëherë po ju them shkurtimisht disa fakte që besoj që opinioni publik i ka parë këto ditë dhe ju i keni parë. Së pari nuk ka pasur një garë të barabartë dhe ndershme. Kandidatët e tjerë për te kryetarët e detyrë të Partisë Demokratike nuk kanë pasur asnjë mundësi reale nga pikpamja organizative, nga pikpamja infrastrukturore. Për fatin e keq, disa përfaqësues në degët e Partisë Demokratike, të cilët e konsiderojnë veten gabimisht përfaqësues të Lëvizjen Bashës, ata janë kryetarë të PD-s në përrethe, kanë refuzuar të zbatojnë vendimet e kryesisë të Këshillit Kombëtar për të organizuar takimet elektorale të kandidatëve të tjerë. Kryetari i detyrë ka një frikë. Ka një frikë nga mungesa e mbështetjes reale nga antarësia e Partisë Demokratike. Ndaj përpiqet që së pari të reduktojë në mënyrë fiktive numrin e antarësisë, duke u mbështetur te garancitë që ka ai te një grupimi të caktuar njerëzish që për interesa ditore vijnë në rresht dhe votojnë që së mbyllur azi.